në lindjen e mesme. Nëse do fitonte Kamala Harris, pastaj do të ishim në të njëjtat kushte siç jemi tani dhe nuk besoj se mund të kemi një le të themi një goditje tjetër ndaj Iranit dhe palët duhet të jenë në këto situata ku ndodhen për momentin. Kam përshtypjen që Irani e ka marrë mesazhin nga ana e Izraelit, ku fuqia ajrore e Izraelit ishte, le të themi, shumë e lartë se ajo iraniane dhe përsërisë edhe një herë që të bësh atë lloj distance me avion luftarak dhe të kthesh prapë në bazën tënde pas 3200 kilometrash është një gjë më të vështira që mund të bëhet në në aviacion në raste të tilla, pra tregon një nivel shumë të lartë kapacitetesh për gatitje dhe organizimi. Ndërkohë, sa i përket vendeve të tjera arabe, janë së bashku, janë në unison në një kohë që me sa duket agresori kryesor apo armiku kryesor cilësohet Netanyahu me fuqinë e tij ushtarake, shërbimet sekrete dhe jo vetëm. Duke menduar gjithashtu edhe për Hamasin apo Hezbollahut që ditës po dobësohet akoma më shumë, jo vetëm për shkak të humbjes së trupave në bazë, në luftë front, por edhe të ekzekutimit të liderëve apo drejtuesve të tyre nga inteligjenca izraelite. Tashmë Hamasi dhe Hezbollahu nuk janë më forca, le themi, të rëndësishme në lindjen e mesme. Pra nëse ishin, le themi, në tavolinë e forcave të rëndësishme para një viti, sot nuk janë më. Pra nuk llogariten më të tilla. Vendet arabe që janë Arabia Saudite dhe Emiratet e Bashkuara, të cilat kanë rëndësinë dhe peshën e tyre në lindjen e mesme, janë aliate në Gushtat e Shteteve Bashkuara. Në sfond të gjithë kësaj lufte që është duke ndodhur në lindje mes me ka një përpjekje të vazhdueshme për të arritur normalizimin e marrëdhënieve mes Izraelit dhe Arabisë Saudite, gjë që është në vazhdim të marrëveshjeve abrahamike të kohës administratës Trump, që në atë kohë pati normalizim me Emiratet e Bashkuara, me Bahreinin, me Marokun dhe me Sudanin. Pra ka një lëvizje të tillë në sfond që është duke ndodhur në këto momente, pavarësisht çfarë pavarësisht luftës që është duke ndodhur në lindje mes, dhe kam përshtypjen që rikthimi Donald Trump si president doje qimenton të si proces, për do të kishim paqe një herë mirë mes vëndeve arabe, sunite dhe Izraelit, sepse këto vënde shohin Iranin si rezikun më të madhë në një mesme, nuk shohin Izraelin dhe Netanyahu, sepse Izraeli nuk e kërcënon drejt për drejt Arabinë Saudite për shumë, dhe asë Arabia Saudite nuk shohin kërcënimi drejt për drejt për Izraelin, pra nuk kanë le të themi kundërshti të drejtpërdrejta me njëra tjetrën. Ajo që ngjitet një pikë e nxehtë është çështja e palestinezëve dhe çështja e një shteti dytë palestinez në përkrahët e Izraelit. Është një çështje që do rikthehet, ka një plan Trump që ka nxjerr ku ka qenë presidenti i administratës së tij 2016-2020, por ishte një plan, le të themi, goxha interesant në dallim me të tjerët, por sa do pranohet nga Izraeli në fund kjo do jetë për të parë. Por në këmbim të një paqeje të plot, le të them, mes vendeve arabe, sunite dhe Izraelit, mund të kishte një pranim nga Izraeli të një shteti palestinez në një pjesë të territorit të asaj që sot përbën Izraelin dhe Bregun Perëndimor. Por tundimi i madh dhe vetë brenda Izraelit lidhet gjithmonë me Iranin. Pra ka një tundim për të eliminuar një herë mirë rrezikun iranian në lindjen e mesme, sepse këndvështrimi i Izraelit është që diçka e tillë do të ndryshonte tërësisht gjithë problemin e sigurisë në lindje e mesme. Pra praktikisht, nëse Izraeli dëshiron të jetë 100% i sigurt në lindje e mesme, ka vetëm një rrugë të eliminojë rrezikun iranian. I trembet, mund të themi, Shëbaja, por edhe Europa, një sulmi që mund të ndodhë brenda atyre, mund të themi, vendeve ku prodhohet naftë, ku nxirret naftë, për shkak se mund të ndikojë drejt për së drejti edhe në treg, por edhe në çmim, në rritjen e çmimit, dhe mund të prish hallkat, pra zinxhirin funksionues. Kjo ka qenë një prej frikrave të mëdha, le të themi, dhe kjo një arsye pse Shtetet e Bashkuara hoqën dorë ose detyruan Izraelin të ishte dorë nga goditja e infrastrukturës së naftës së Iranit, por duhet të them diçka që nuk kemi një lloj siç ishin para 20 vitesh. Pra sot Evropa dhe Shtetet e Bashkuara nuk marrin më aq naftë nga lindja e mesme, sidomos nga Irani. Sigurisht do të kishte një rritje çmimesh në tregje ndërkombëtare, por nuk është e njëjta situatë siç ka qenë para disa dekadash, kur rritje çmimesh kishte ndikim të drejtpërdrejtë në tregjet evropiane, në tregjet amerikane. Do ketë ndikim, po jo aq ndikim sa mund të mendohet, sepse thashë Shtetet e Bashkuara sot janë prodhuesi më i madh naftës së botë, pra nuk sasia naftës si marrin nga lindja e mesme është e pakët. Gjithashtu Evropa ka filluar një diversifikim të konsiderueshëm të burimeve të saj të naftës, po ka dhe një lëvizje të energjisë së gjelbër që gjithmonë më shumë ka një përqindje më të madhe në burimet energjetike të Evropës. Pra ekziston si rrezik, le të themi, rritja e çmimeve të naftës në rastin luftë me Iranin, por nuk është një rrezik aq i madh sa mund të ishte para, le të themi,
para disa vitesh, dhe është një rrezik që mund të kaloj shpejt, pra ka shumë është diçka ngjashme me atë që ndodhi në fillim të luftës mes Rusisë dhe Ukrainës, ku pati një rritje të çmimeve të naftës, thuajse në të gjithë botën, por u kalua shpejt si fenomen, u stabilizuan tregjet dhe sot nuk flasim më për një rrezik të tillë. Pra është diçka që ekziston si rrezik, por nuk është një lloj siç ka qenë para disa dekadave kur thuajse gjithë Evropa dhe Shtetet Bashkuara kanë qenë në një masë shumë të madhe të varura nga nafta që vinte nga Lindja e Mesme. Dhe këndvështrimi të paktën brenda Izraelit, sepse për momentin deri ata amerikan nuk e dim, por brenda Izraelit është që përfitimet nga eliminimi i regjimit iranian janë shumë më të mëdha se sa nga një rreziku i një rritje të çmimit të naftës për disa muaj ose një vit ose dy vjet në tregjet ndërkombëtare. Pra përfitimet do të ishin shumë më të mëdha për një lidhje të mesme shumë më të sigurt dhe shumë më të paqë në krahasim me një rritje të lehtë çmimesh në tregjet naftës. Ledion, përveç industrisë të naftës, por edhe goditjeve që ka patur në kufi, ka sektor të tjerë që mbase mund të jenë alternativa që shikojnë në vazhdim mbase pas zgjedhjeve presidenciale në SBA që mund të jenë fokuse apo pika strategjika ku mund të ketë goditja apo sulme të mëdha, përveç edhe energjisë së gjelbër që ma lakove? Synimi kryesor në lidhje me Iranin është programi bërthamor iranian. Kjo është ajo që ka kërkon Izraeli të eliminojë dhe është diçka që iranianët kanë shumë të qartë në lidhje me programin e tyre. Ata e dinë shumë mirë që nëse Irani i afrohet bombës, pa diskutim që Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara do eliminojnë si rrezik. Izraeli ka precedente, ka bërë në 2007 në Siri, ka bërë në vitet 80 në Irak, pra e ka si të themi precedent dhe ka përvojën për ta bërë diçka të tillë. Problemi në lidhje me programin bërthamor iranian është se një pjesë e centraleve bërthamore, të paktën dy prej tyre, ndodhen goxha thellë nën tokë. Ai Natanz ndodhet rreth 90 metra nën tokë dhe nuk jam i sigurt nëse Izraeli vetë ka të gjitha kapacitetet për të goditur dhe për të eliminuar një centralë të tillë bërthamor 90 metra nën tokë. Po pa diskutim që Shtetet e Bashkuara e kanë si kapacitet për ta bërë. Dhe vet nga ana e Iranit, fakti që nuk kanë një armë bërthamore për momentin është një zgjidhje politike, sepse ajo që kërkon Irani me gjitha është një maveshje politike në lidhje me Shtetet e Bashkuara, ku Shtetet e Bashkuara zotohen që nuk do të prekin regjimin e Ayatollahëve në Iran, në këmbim të kësaj Irani do të heqë dorë nga armët bërthamore. Por ka një ndryshim, le të themi, në gjithë ekuacion në krahasim me disa vite më parë, sepse nëse disa vite më parë Irani shihej si një shtet ushtarakisht goxha i fuqishëm dhe le të themi i vështirë për t'u hequr nga le të themi nga harta e rreziqeve të lindjes së mesme, sot ajo që Izraeli ka bërë në muajt e fundit, po gjatë këtij një viti lufte në lindjen e mesme, ka treguar që kapacitetet e Iranit janë shumë të kufizuara. Vazhdimisht kemi parë objektiva iranian, gjeneralin iranian, komandant iranian, të cilët janë eliminuar nga Izraeli në Siri dhe përgjigjja e Iranit kanë qenë shumë e dobët. Gjithashtu e njëjta gjë me sulmin që ndodhi para dy netësh ku